Edhe kemi andrru, kemi shpresu, edhe kemi mbajt shpresën edhe të populli kemi përcjell që të vi kjo ditë që e kemi prit, që shumë breza e kanë prit hasret këtë ditë, por na kemi pas fatin që ta përjetojmë. Si janë fëmijët? Fëmijët janë mirë, dy vajzat kanë kryer studimet. Kanë mbaru studimet? Po, njëna është martu. Në Bruksel është martu? Po, njëra punon. A, sa e bukur. Djali është student i stomatologjisë. Student i stomatologjisë. Po. A, pa qëllën për qikën. Ja, madhja është martu. Po? Po. E feju kësh? E, oh, pa, pra, e, po qelo, qelo. Hajde për hajde me gëzime. Qysh je shoq? A jeni mirë? Pije pak se është më shumë mirë për shnet edhe kjerën e të harxhon hiç me pishta. A, po, ja ke zbulu. Pastaj zoti po. Mirë. Jo, më mirë hiç, na jem. Jo, vëlla, jo, pa punë në Kosovë, jo, mirë hiç, veç A po, a? Ratë tonë po e pi pak. Po, ujin e Alpeve, Alpeve të Kosovës. Uji Alpeve Na kemi është thonë Alpet shqiptare, dihet cilat janë. Po, Alpet e Kosovës, mirë ta që kanë Kini zgjedhur. tash kë histori, nalen mojsh. Po, nalen. Gjysë ore për Alpet fol, që të, më po mos me hek për rryme. Ka hret ban. Ma mirë për histori se tim ke pas ngu se herën e kalume edhe më pa dalë Ja, problemu. s'kom ngu s'ko, s'kom thonë, a bashkëpuno me tunën, tha po, nëse tuna kse në Pekin, a kse pranu dhe ti me kësy në Pekin, ti tha jo, gazetat e që ka shkrue për to. Mirë. Çka? Ha? Çka keni me ajo punë me tunën? Po, Jo, ku ja në ku gjete që tha, tunën? thash tuna e rrez, jogën kjo e rre Mahmutin. Qysh je bre shaq? Mirë. Kë, more zot, mati kënan që ke shaqa. A, mati, Kë, a? këto se sot kur lindi. Po. Unë djep, ua, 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 ua. Me ritëm, me zemrën ja qëtë që kështu dorën. Po. Ishke ke zemra me ritëm, bum, ta, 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 bum, ta, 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 ta. Pasha zoti pa. Si fëmijë kom dit që kjo kom u bë këngëtare. A si fëmijë, pse ti ke aty, a? Pse edhe këto? Pa këto 6 muaj kom pasur në gji. A, po. Prej atje ishim ofiteni për festivale sane, se tonin e kom, që Mahmutit kom dhonë gjipi, ja nisën ka pak flek mira. I ron tomni. Pak i ron. Ku je bre shot? Qysh kam? Mirë, mirë. Ju, a jeni mirë? A në, mirë, shnash, rahat, mirë, jo qysh jeni? Po vjetu për të ri për ditë? Ani, ani, bëma rrafsh, bëma se shqiptari. Ta bën rrafshe për mas. Po, po çfarë për trim të shosh, po jo vallahi. Bile, shosh, unë edhe Naimit të kom thonë. Ashtu, që? Lek, mirë që kemi po këtë sane, rraf çak sa gjon. Naim, për hir të publikut. Po? Se i kom thonë Naimit, është gjëna me pas Shaqirin, Mahmutin, ato, më speknu diçka live. Një strofë bashkë diçka live, s'po më interesa këna diçka dush. Shqipërinë E duan se jam shqiptar, Kosovën e dua se jam kosovar. Shqipërinë e dua se jam shqiptar, Kosovën e dua se jam kosovar. A ju pëlqyn? Edhe kemi andrru, kemi shpresu, edhe kemi mbajt shpresën edhe të populli kemi përcjell që të vi kjo ditë që e kemi prit, që shumë breza e kanë prit hasret këtë ditë, por na kemi pas fatin që ta përjetojmë. Si janë fëmijët? Fëmijët janë mirë, dy vajzat kanë kryer studimet. Kanë mbaru studimet? Po, njëna është martu. Në Bruksel është martu? Po, njëra punon. A, sa e bukur. Djali është student i stomatologjisë. Student i stomatologjisë. Po. A, pa qëllën për qikën. Ja, madhja është martu. Po? Po. E feju kësh? E, oh, pa, pra, e, po qelo, qelo. Hajde për hajde me gëzime. Qysh je shoq? A jeni mirë? Pije pak se është më shumë mirë për shnet edhe kjerën e të harxhon hiç me pishta. A, po, ja ke zbulu. Pastaj zoti po. Mirë. Jo, më mirë hiç, na jem. Jo, vëlla, jo, pa punë në Kosovë, jo, mirë hiç, veç A, po, a? Ratë tonë po e pi pak. Po, ujin e Alpeve, Alpeve të Kosovës. Uji Alpeve Na kemi është thonë Alpet shqiptare, dihet cilat janë. Po, Alpet e Kosovës, mirë ta që kanë Kini zgjedhur. tash kë histori, nalen mojsh. Po, nalen. Gjysë ore për Alpet fol, që të, më po mos me hek për rryme. Ka hret ban. Ma mirë për histori se tim ke pas ngu se herën e kalume edhe më pa dalë Ja, problemu. s'kom ngu s'ko, s'kom thonë, a bashkëpuno me tunën, tha po, nëse tuna kse në Pekin, a kse pranu dhe ti me kësy në Pekin, ti tha jo, gazetat e që ka shkrue për to. Mirë. Çka? Ha? Çka keni me ajo punë me tunën? Po, ku Jo, ja në ku gjete që tha, tunën? thash tuna e rrez, jogën kjo e rre Mahmutin. Qysh je bre shoq? Mirë. Kë, kë more zot. Ma ti kënan që ke shoqa. Ha, ma ti, Kë, ha? këto se sot kur lindi. Po. Unë djep, ua, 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 ua. Me ritëm, me... zemrën ja qëtë që kështu dorën. Po. Ishke ke zemra me ritëm, bum, ta ta, ta ta, bum, ta ta, ta ta. Pasha zoti pa. Si fëmijë e kom dit që kjo kom u bë këngëtare. A si fëmi, pse ti ke aty, a? Pse edhe këto? Pa këto 6 muaj e kom pasur në gji. A po? Prej atje shi mo fiteni për festivale sane se tonin e kom që Mahmutit kom dhonë gjipi ja nisën ka pak flek miro. A po? I, i ron tomni. Pak i ron. Ku je bre shoq? Qysh kam? Mirë, mirë. Ju a jeni mirë? Kom, a në, mirë, shnash, rahat, mirë, jo qysh jeni? Po vjet ju për tri për ditë. Ani, ani, bëma rrafsh, bëma se shqiptari. Ta bën rrafshe për mas. Po, po çfarë, po çfarë për trim të shosh, po jo vallahi. Bile, shosh, unë edhe Naimit të kom thonë. Ne, ne, që kemi po këtë tani, rraf tak ta gjon. Naim, për hir të publikut. Po? Se i kom thonë Naimit, është gjëna me pas Shaqirin, Mahmutin, ato, ato, mos me knu diçka live. Një strofë bash diçka live, s'po më intereson këna diçka dush. Shqipërinë E dua se jam shqiptar Kosovën e dua se jam kosovar Shqipërinë e dua se jam shqiptar Kosovën e dua se jam kosovar A ju pil... Qysh je bre Zoran? Pa, i dobro. Aj një tonë mirë. E, dobro. Dobro, čovek gjithmonë një konë Zoran. A në dan. Jeste, jeste, hvala vam, hvala. Nothing. You're welcome. Allah ile Zoran, kallzëm, shka qiti puna këne? E, po, ja, hoqu erdha Kosovë, po, po rroju për gjithë Kosovë. Qe, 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 qe në Kosovë, ti në Kosovë, a? Jeste, je, jer poznaješ zajednicu? Kush me njoh zajednicën? Kjo për Zoran se më shtine kësaj pune. Une, kur s'ka me njoh zajednicën? Le une, pas popli jon, kur s'ka me njoh zajednicën? Never, never, never! Po ti, po ty ja qita me mor buka shka mjetë, kaka. Ha, more? Ha. Kjo ke ftyrë? Cila ja, Kush ja? bëni nervoz? Që më ke ftyrë kush Oj, bën nervoz Sofi. fal? Sofi, që kush ardhë? Kush? Më puq, më puq. Qa qa, qa qa. More më ardhë Zorani? Kush? Zorani! Ha, ku është Zorani? Që më Zorani ku ardhë? Ku është? Që para syve tu. Para syve një magare është. Jo, më, unë jam Sali, sa magori. Ku është Zorani? Që më Zorani atje? Sofije! Ël, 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 se nuk jena dhjetat, ël, zonin, nale volumen, nale volumen, qashtë... Ku je Zoran? A je mirë? Dobro. Ku është Milanka? A, Milanko, Beogradu, kuqu. Gjithë kon kuqk. Gjithë kon. Gjithë. Ha, Takovan me ta rasisht me ta. po, a, ku takove to bre? Që to rasisht Po shpihon bre. takova. Shpihon me për me me, me kësi bre. Po jo, bro, takova rasisht se buk s'kish posta që atje ta i.